Hoteli Trump Plaza dhe kazino u shëm të mbërkurën. Mbetjet e fundit të një destinacioni argëtues, dikur dominues në Atlantic City. Por ish-presidenti nuk po heq dorë nga politika. Të martën ai sulmoi udhëheqësin e pakicës në Senat, Mitch McConnell, një republikan i shquar që e fajsoi atë për sulmin ndaj Kapitolit me 6 janar. Presidenti Trump është praktikisht dhe moralisht përgjegjës për provokimin e ngjarjeve. Në një deklarat, ish-presidenti Trump tha se senatorët republikan që mbështesin me McConnellin nuk do të fitojnë më. A i kërcënoj të mbështes në zgjedhje sfiduesit e krau të djath kundër kandidatëve të partisë. Qëllimi kryesor ishte që të sigurohemi se 75 milion njerëzit që votuan për presidentin Trump e din se presidenti do të jetë akoma aktiv dhe i angazhuar në politikën amerikane, se ai do të vazhdojë të mbështesë kandidatët që përqafojnë agjendën e tij Amerika e para. 7 senatorë republikanë që votuan për fajësimin e tij në gjyqin e Senatit përballen me kritika, madje edhe qortime nga partia, duke nënvizuar refuzimin e republikanëve të bazës për të shkëputur nga Trumpi. Partia Republikane është partia e Trumpit dhe për fat keq ka konservator të moderuar parimor, njërës të qëndrës të djathtë, të cilës ndoshta e përkasa dhe unë politikisht, që ndihen si të pastret tani. Roli i Trumpit në trazirat e Kapitolit ka të ngjarë të mbetet në fokus, ndërsa dhoma e përfaqësuesve kërkon të krijojë një komision pavarur, të ngjashëm me komisionin që analizoi sulmet terroriste të 11 shtatorit 2001. Ish-kryetari i atij komisioni, Thomas Kean, po bën thirrje për një komision dypartiak për sulmin e 6 janarit. Ky nuk është një komision për të kapur në faj presidentin Trump, ky është një komision faktmbledhës. Një sondazh i fundit tregon se 75% e republikanëve thonë se do të dëshironin që ish-presidenti të luante një rol të rëndësishëm brenda partisë. Por hetimet kriminale mbi rolin e Trumpit në trazirat e Kapitolit dhe ndërhyrjet në zgjedhje, si dhe sfidat ligjore mbi dyshimet për mashtrim taksash dhe siguracionesh, mund të përsaktojnë gjithashtu rolin e ardhshëm të ish-presidentit në politikë.